Faktet dhe dëshmit konfirmojnë se Sali Berisha ka qenë dhe mbetet një nga kundërshtarët më të vendosur të UÇK-s pas Miloševićit. Mjafton të kujtojmë rrëmbimin, torturën dhe zhdukjen me anë të shikut famkeq të Remzi Hoxhës, mbështetësit të UÇK-s dhe investiguesit takimeve të fsheta të Berishës dhe Bashkim Gazidedes me Miloševićin dhe Arkanin. Për ndjekjen dhe ndalimin e krerëve të UÇK-s që nga Ademi Ashari tek Hashim Thaçi dhe konspirimin e lëvizjeve dhe organizimit të UÇK-s në Shqipëri. Vrasjen e majorit dhe njeriu që furnizonte me armë UÇK-n Ilir Konushevsi. Sulmet dhe akuzat ndaj UÇK-s të cilën Berisha e konsideronte organizatë terroriste, bandë komuniste, marksiste e të tjerë. Berisha mbështeste Bujar Bukoshin, i cili kishte krijuar një qeveri fantazm në ekzil dhe bënte pazare me paratë diasporës në ndihmë të Kosovës. Pas 7 vitesh luftë dhe akuzat ndaj UÇK-s, Sali Berisha në mbarim të luftës në vitin 99 krijoi një ekip të tim për të hetuar të ashtu quajturat krime të UÇK-s. Ekipi i Berishës është zbuluar pjesërisht nga luftëtari dhe heroi i UÇK-s Qerim Kelmendi, i cili ka zbuluar edhe lidhjet e UDB-s me politikanët shqiptarë në Prishtinë dhe Kosovë. Gjatë dëshmive të tij tronditse para se ta eliminonin. Në 27 shkurt të këtij viti, Qerim Kelmendi ka zbuluar një grup i përbërë nga Lulzim Basha, kunati i tij Erjoni Sufi, Ergita Berisha, burrin e saj Amar Bërmaltezi, Edit Harxhi dhe vajzën e Abdi Baletës, ish deputeti Berishës, të cilët kanë punuar në UNIK në Kosovë kundër UÇK-s për të mbështetur akuzat e Berishës, i cili e konsideronte organizatë terroriste, ndonse UÇK-ja ishte një aleate e NATO-s për çlirimin e Kosovës dhe sot përfaqëson luftën e shqiptarëve për liri. Në rrëfimet e tij, Qerim Kelmendi ka pohuar se Lulzim Basha ishte edhe hetuesi i veshkave të UÇK-s dhe aferës së shtëpisë së verdhë dhe së bashku me Argitën Malteze Mallkuar, zonja Harxhi, zonja Baleta e tjerë janë ndër më të merituarit në kriminalizimin e luftës së UÇK-s dhe kanë dhënë kontribut të madh në njollosjen e luftës së Kosovës. Pse nuk i shtroni pyetjen Lulzim Bashës se si ai, Argita dhe ekipi i tyre punuan në UNIK dhe me ndërmjetësimin e kujt? Sepse nuk ma thot mendja se ata janë punësuar aty pse kishin një fakultet dhe pse zotëronin gjuhën angleze, sepse një kualifikim të ngjashëm dhe një uri për gjuhën angleze e kishin dhe e kanë me mira shqiptarët e Kosovës. Ekipi i shqiptarëve të Shqipërisë që punojnë në UNIK dhe që ishte kundër UÇK-s me të kryer misionin e tyre u shpërblye në Shqipëri, duke u bërë ministra dhe duke u dhënë dhuratë krejt Partinë Demokratike. Qerim Kelmendi ishte një nga nyjet lidhëse mes UÇK-s dhe Shqipërisë për furnizimin me armatim dhe organizimin e luftës kundër Miloševićit. Gjatë këtij misioni, Kelmendi zbuloi lidhjet e forta të UDB-s me Sali Berishën dhe disa liderë të Kosovës, të rreshtuar të gjithë kundër UÇK-s. Edhe pse ishte porositur nga Ademi Ashari që të kishte kujdes nga Berisha, Kelmendi nuk e kishte besuar se Berisha ishte njeriu i UDB-s në Shqipëri, deri kur informacionet që ai ndante në Tiranë i jepeshin Beogradit, i cili organizonte pritat ndaj grupeve ndërlidhëse mes UÇK-s dhe Shqipërisë. Vitet e fundit, Qerim Kelmendi po denoncionte krimet dhe sulmet ndaj UÇK-s nga politikan shqiptar në bashkëpunim me UDB-n. Kelmendi u ekzekutua në mënyrë mafioze në 27 shkurt të këtij viti dhe më pas u dogj në makinën e tij. Ngjarja tronditi Kosovën ndërsa në Shqipëri kaloi pa vëmendjen që meritonte. Për ngjarjen ka reaguar ashpër Haradinaj Thaçi, ish drejtues të tjerë të UÇK-s dhe qendra mira shqiptar. Nga ana tjetër, politika e Tiranës dhe LDK-ja kanë heshtur. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.